është Argumentoja. Sto. Argumentoja. Për sa kohë unë e di që nuk e lej më veten time me shku në atë pikë, a mund të mblëndosh, patjetër mblëndon, a mund të bësh gjëra që më bëjnë ndjem keq, patjetër, po jo në atë pikë, momentin e parë që e shoh që nuk e ke atë qëllim që kam unë kundrejt meje, ti ike, kaq, ike, nuk rrim më, nuk e ngarkoj më, nuk e mbush më pik Pse më do këtë këto, pra? Pse më do këtë këto? Të konë mos më do këto. Si krejt këto? Pse ti mi thonë vetet nuk të lejen këtë pikë, po që e shoh veten... Po sepse ti po ma thua, po më thu po bën një gabim. Ku po e shesh po e bën një gabim? Që nëse e bën edhe njerë. Po thu që nëse e bën edhe njerë, thu që se lëndoj veten, zbonë në atë pikë. Po pse ti më bën me mu? Edhe me minu këto sane. Po se ndjej për ty më. Ndjej. Po. Hajde, kur të ndjen, zemër nuk mush me thonë që mos mani, se leje veten në pikë. Jo, qaq shumë sa të shkoj në atë grad, do me thënë thjesht nuk të lejoj më ta bësh atë gjë me mua. Po e din ti e kontrollon ndjenjën? Po kontrolloj veprimin, kontrolloj trurin. Trurin po ndjenjat jo. Po ndjenjat jo, po trurin po, këtë po të them. Po trurin po ndjenjat jo. Po ndjenjat okej, nuk po them që i thik ndjenjat. Kontrolloj trurin po të them. Po flasim të njëjtën gjë. Po trurin ti e kontrollon, po ndjenjat apet, po ndjenja vin çdo sa. Po patjetër. Po s'mush me kontrollu apet. Ore, përderisa jemi në to kushte që jemi tani, patjetër që mundesh. Ti ja? Po. Atë nëse ti kontrollon çka i bën ç'është? Ore, çdo gjë, edhe unë nëse unë kërkoj një gjë për ta bërë me ty, nuk është se nuk po kontrolloj trurin. Ndjenjat janë, po nuk një gjë e mirë që du të bëj me ty, që mu m'jep diçka të mirë për momentin, pse të mos dëshmërisht duhet të jetë një gjë që mua të më lëndoj. Se ti e ke parashikuar kështu, se ti e njeh veten tate se kush je. Jo. Atëherë gabimi është te ti. Pse? Se vetë po më thu. Unë po them, me çfarë shikoj unë tani, pra nëse gjëja shkon kështu, unë e di shumë mirë që në gjën e parë që ti bën, një gabimin e parë që ti bën, që mu më tregon që okej, qitë kjo gjëja është bërë qëllimisht, kështu si është bërë, se unë nuk po e besoj më për momentin. Unë po them që okej, nuk e ke pas qëllimin e keq. Nuk kemi marrë vesh me njëri tjetrin. Vesh se kemi pas dy ke shkoptime gabime kena pas. Dy pikpamje shumë të ndryshme.